Eron pak te kamera. A bishe, a ki po si, Eron? Që do me thonë, çfarë dosh? Mashallah. A qika jeme. A këto qike Oh, kja? kjo është qika jeme, që. Kjo po më duket ma shumë po dojke. Kjo shuma ma larta për moment. Si e kom shit është 1600. Ma lartë. Kurse 3000, 2000 e kom shitën sot. Veç i thirrin njerëzit, dashin se e kam atë. Hajde, ta Duhet me shojmë mi dhonë 5000 euro për me shit. Po. Edhe ata kom bo hajgare, si nuk ja shes. Gjumin ku vlen, si të ndel gjumin e kom ardhë mi pa këtu me laqe. Këtu jenë me laqen për mu. E dy herë në vit nuk e kap, se djelë mja 5 muaj, 5 muaj dy javë e mon kingjin bark. 12 muaj ka viti. Cila matematik del tash. Se në po i shoh, jo më ka pjell, po nxojm shembull në shkurt edhe po më pjell në tetor ose në nëntor. Okej, po që ja si pjell në shkurt, kur është barsu? Kena ardhë një premier sot që jo rastisht, e njini gjithë Kosova, për ndryshe është Albion Gashi, është një fermer që unë nuk e di kret njerëz me gjetë si ky kaq i vullnetshëm që e don kaq punën. Shumica shkojnë pasuri me bo jashtë Kosovës, me arë një person, me lëshu dhe me thonë Evropën, edhe me arrit mu kanë fermer i mirë është problem. Ama fal punës ti, dhe me thonë Albioni ka dëshmu që din me punu, është punëtor, po çka është ma e mira, e bon këtë punë shumë e ndjenja. Për ndryshe, na kena me fol me fermierin Albionin edhe rini me neve se kam të tregu gjithçka, gjithçka çka i përket, dhe më thonë, kësaj pune që e bon si fermer. T'i shohim disa, dhe më thonë, disa dele që i ka, shumë interesante. Unë po shoh shumë, shumë, shumë një racë interesante të deleve. Nuk e di, a kom pa na herë në Kosovë, më thonë që janë dukagjinit këto, nuk e di, është racë, dhe më thënë, ma ndryshe. Për ndryshe, Albioni vetë ka më na tregu, po i shohim sa të mira janë, a i she Eron sa të mira janë, që farë ngjyra shkojnë. Krejt këto mrekulli janë që në Kosovë janë bo. Ashtu sa e bukur është kjo. Që. Kjo është e mrekullueshme. Rini me neve me histori tjetës, për ndryshe, Albioni ka më na tregu mangjësisht se çka, dhe më thonë, qysh mirët, qysh ka fillu ideja me ardhë me lëshu Evropën, me ardhë në Kosovë. Rini me histori tjetës. Përshëndetje Albion, a je lodh? Kena premtu që kena marrë sot fshatin tonë më të bukur që pe donë shumë. Përshëndetje. A je mirë? Përshëndetje, Qysh po kalon? Mirë, rahat. Përshëndetje, qysh të kem? Mirë, super. Si djalë i ri, Ka djalë i dash, vullnetshëm. ka dash Zoti që të shnajt e kam edhe që të marak e kam. Mirë se erdhë në fshatin ose khyl. Është një fshat i mirë, me njerëz të qetë, me njerëz të butë, njerëz punëtor, e dujnë punën, me shkolla, me doktorata, krejt e kem, është një fshat shumë i kompletun. Unë e mirë na me dele, jam i njoftën për këtë punë dele. E kam një racë, një racë e veçantë, është një racë që nuk ekziston dikun tjetër, po se kam me një si bashkëpunim një para sa të hereqin edhe e ka këtë racë. E këtë dashin, e kem në ai dash të shihet ndërkohë, që kjo raca viglush si thirret, ai dash i madh, se njerëzit pak nuk po munden mi kuptu do sene. Ka njerëz s'me kupton. Është një racë si nuk e ka kërkush. Raca si veç nëse e ka dikush, e unë e kom shit në atë pjesë. Për ndrysh këtë racë unë e kom kultivu non stop. As e kom lekun, as e kjo racë e kultivu, këto natyra ka bo. Është racë e ka bo natyra, nuk e ka bo njeri. As unë si kom bo, se unë s'bëj dhan, po një maj edhe kom marak. A të ka qysh ligj kjo ideja me lëshu Evropën, një vend ku ki qenë, sa vite jashtë ki qenë tregona? Po, unë jam konë, unë kom pas dhan ma shumë. Po. Tash i kom dikon 60 copa, kom pas dhan ma shumë. I kom hek, kom përvu në Evropë me shku. Edhe nuk e kom gjetë veten. Absolut. As i ditë, as një minut nuk e kom gjetë veten. E kom shty, e kom shty, kom najt dikon mi mbledh krejt jeni ja 3-4 vite në Evropë. Edhe nuk kom mujt absolut me e gjetë veten hiq. Se nuk kom mujt me najt pa këtu. Kjo është ndjenjë. Sikur e ki ti ndjenjë. Profesionin tam që e du. Profesionin si e ki ti, unë është kjo ndjenjë jemja. Shkurt unë në këtë drejtim unë nuk jam fajtor. Fajtor natyra, Zoti, se e unë këtë ndjenjë e kam për tu. Edhe unë e flas me tu. Është një nisan si unë e dëshmoj. E vretëm me emra e thire. Po. Njënën e thire qika jam, nuk e di me Qa ashtu a i ki me është emra kështu? kjo dashnia, po krejt kanë emën, krejt. Edhe ku të pjell, e di cila ka pjell, e thom me emën filonit, ose tjetrën, ose me e nxon diçka, e thom nxën e filonit, thom djalit, e kupton, ose vetë e nxon, ose diku i thom që nxën e filonën. Unë këtu e kam. Kjo është ndjenja jeme që kjo. Kjo si ma gjallë mu. Pas familjes, Se s'e krahasoj me kafsh, se këtu janë kafsh, njerëzit janë njerëz. Domethënë asnjë lloj njeri, as njerin e keq, se i keq nuk e krahasoj me kafsh, se nuk është e mirë. E kafsht, domethënë mas njerit, mas familjes, se e kam familjen shtrejt ngusht, unë e mirna me kafsh. E pi krejt kafsh unë i du mas shumti, po dhet edhe qentë e shajt i kam. Shkurt nuk më jetoj pa dhen, ja. Interesant. Hiq, absolut unë pa dhen nuk më e shoh veten asnjë minut. Krejt shkojnë jashtë, ato ëndrrën me realizu, me bo pare edhe me i realizu ëndrrat. Disa bile prej deleve dhe tutën, disa vinë këtu me punu, dhe me thënë edhe mu bo fermer suksesshëm, je më të përgëzu për këtë fakt, Albion. Shumë, shumë është një gjest shumë i mirë. O më tregon, a je pishmon sot që je kthy prej jashtit, që kjo arë në Kosovë? As nuk e menoj atë pjesë. As menja nuk e më shkon as një minut, as një sekond, me thonë pse e më kthy. Veç jam shumë falemnderues edhe pe gru si më ka e vullnetin më të madhin, edhe kom thonë edhe në media mi ka bo dhurat. Edhe më ka thonë do me shku në Kosovë edhe mero me profesion tonin, se ti për Evropë nuk je. A gruja ta bëni këtë dhurat këtë Dhurat, befasia? po gruja, po ne kom kallzu edhe në emision. Po. To gruja mi ka ble, dhurat mi ka bo. Halal, Për ditëlindje, 25 gusht e kom pas ditëlindjen, ma ka bo dhuratën ma shtrenjtë në jetë. Do me thonë ku i përmeni dheta si, se unë me kajt nuk kaj, e din e jam tip që ashtu, jam i dhimbshëm shumë, po me Po kajt s'kaj. emocionues. Po emocionues, lot më kanë ra, do me thonë, edhe është një dhuratë për mu, diçka shka s'përshkruhet kur. Edhe kështu si për dhen, sa ta kom që shënajt, unë e pa to s'jetoj. A janë një e një mi, janë të mija të është ndjenja e emja. Në mediat kemi pa që to dhenë që i ki ti nuk është që nuk kushtojnë shumë. Për shembull, ki shit deri me shifra kogja tre shifrore, ki thonë, delet që domethënë që i ki ti, to dhenë, për ndryshe. A më të thonë racën më të shtrejtë që i ki, që ti domethënë e kultivon edhe e ki që për me shit për shembull, cilën e ki një shumë më të lartë që e ki shit. Shuma ma larta për momentin, si e kom shit është 1600. Ma larta shumë. Kurse 3000, 2000 e kom shitun sot, veç i thirrin njerëzit, dashin se e kam atë. Cila është e? Që i dashi ma. Po ne po pak. Po, unë e kom thonë, Hajde, ta duhet me shohim mi thonë 5000 euro për me shit. Po. Edhe ata kom bo hajgare, se nuk ja shes kuj. Se se kanë shet, njerëzit as po. 5000 euro, Jo, e kom bo homar atë punë, e kom bo homar. Nuk e shes as 5000. Se ajo është fabrika, ajo prodhimi është ai. Po. Kur shitet prodhimi, gjithçka përfundon. Po. Kështu se nuk e shes ato. Veç e kom bo kështu 5000 euro, se as ka hiq pare. Se njerëzit kanë pare, kerrin me narku, kanë pasuni. Unë se kqyri pasuni, e kqyri marakin. E ato, pare kanë njerëzit, po qëto veç duhet mi dallu dy sene, pare po, po marak s'kan. E zemrën teme se kanë. As nuk mundën me pas kur. A ki po ma shumë për qef këto, apo dhe më thënë për të ardhura, se pa, ma shumë po vrije që ti që e don. Jo, ku i mon për qef ki e t'ardhna, se ku e mon mallin e mirë, sot ta lesh ti e shes. Unë i kam shitën krejt. Po. Unë për ditë shes, si shes bilmetin, veç a kam. Nuk e kam unë me shku mi lut restorantet, ose mi lut njerëzit me shit. Nuk ndodha ato une. Edhe nëse dikush thot diçka për qitë racë, të më thirrë në emision, të më thirrë në tavolinë, sy e më sy. Jo me shku me thonë, e ka ble ose e hiq, ky këtë është i rritun, i len e i rritun të une. Edhe unë e kom bo këtë racë, unë e kom nxerr këtë racë. Edhe këtë racë nuk e zhduki kur se këta ka rujt me fanatizëm gjysh, katragjyshi, stërgjyshi. E bab gjyshi, këta nuk e hekju në këtë racë se e moj me fanatizëm. Na, më falë, na tha e ma herët për të shumimi, dhe më thënë. Se shumica pe keq kuptojnë brenda vitit që shmënë me u shumu, dhe më thënë. E, po, tash ju tregoj unë. Se po nije shumë media edhe po flasin njerëzit dy herë në vit. Po. Dy herë në vit nuk e di çfarë matematike ose si viti që të në persona sa mundet me ekzistu. Se unë e di viti ka 12 muaj. Se me shkollë nuk kemi mirë, po që to se janë pak i di natyrale. Ko që strikje. Po, e dy herë në vit nuk e kap, se djelmja 5 muaj, 5 muaj dy javë e man kingjën në bark. 12 muaj ka viti. Cila matematik del tash? Se unë po i shoh, jo më ka pjell, po nxojm shembull në shkurt edhe po më pjell në tetor ose në nëntor. Okej, po që ja si pjell në shkurt, kur është barsu? U barsu në vitin 2024, të ka pjell ty. E tash ku pjell kjo në shkurt, ka me pjell nashta edhe herë për nëntor. Edhe thot ka pjell dy herë. Po jo kur u barsu, dush me spjegu. E me mu nërzy pe 1 janar deri me 31 dhjetor, mu nërzy dy herë, me pjell dy herë, asnjë racë në botë nuk ndodh. Racë delmes. Asnjë lloj delmes nuk pjell dy herë. Nëse dikush mos të më shkruan koment, ose mos të thot asi, po të më thirrën tavolinë të më shpjego senet. Qa të kanë thotë ty, në komente? Jo, ka në komente dhe ka i kom një kështu të fol media, sikur një shtarë me thonë ty mu më pjellin dy herë në vit. Po. Ja, s'pjell kjo dy herë në vit, se kap, se kap lapci, matematika kërqysh se kap. Unë ty të rrajnë çdo, se mu s'kish kam bën ti, unë të rrajnë ti mu ma shkru një koment, s'është e vërtet, okej. Po unë e foli me dëshmi. Dëshmi, dal në tavolinë, tul në ballë në ballë me sy. Edhe të flas për këtë punë. Për qëtë punë djelmes, që thujnë për bisht djelmes, mos u merr mu marrë me mu me më spjegu. Se unë e kam me lindje këta, e kam me ndjenjë, me gjak, nuk ish kam kallzon për ta. Nuk i ti heq, as i një në Kosovë. Mu për djeles mu, nuk ka shkam kallzon ai mu. A muna me thonë që je ai kryesori ti mas shumë që e një këtë punë edhe që s'ja i dorën kërkujna për dele. Ja heq, absolut ballë për ballë. E mundohen po ja, s'kam për këtë, për qëtë zanat s'kam konkurrencë. A di çka kam konkurrencë, nështë me numër, po, ka njerëzit ma shumë. A për mall të mirë, edhe malli shka mall origjinal i paq, as nuk e shoh zero konkurrencë është për mu. Kështu e tham me plot vetëdije. Edhe muj me ta thonë, e, njerëzit si qojnë pluhën të çoban, a din se kjo tash po flasim për dhen. Po. Nëse që pluhën dikush për punë delmes, urdhno, numrin e telefonit e kanë, urdhno dalim, dalim media, dalim ballë për ballë në tavolinë ti qes faktet. Qes me dokument unë. Po. Unë për natë e mjeli ka një kufë të omël, se një mjeli të është veç në ditë. Po. Edhe nuk mjelen tana se do kanë me pjellë ma herët. Unë për 7 të copa dhan e kam vedjen. Po. E mushi kufën 10 litra të omël. Tashtu nuk janë lup, po dhan janë. Për shembull, një dele sa mundet sa litra shumë? Kjo shkon mesatare, 1 litër. 1 litër. Po, me litër shkon kjo mesatare shkojnë tuba dhan, me shkon mesatare 1 litër. Ka del me qet 2 litra, ka del me qet gjysë litre, ka del me qet 300 gram, ka del me qet 1 litër, po mesatare duhesh me llogarit 1 litër, mos me shku, e kupton. Do të thonë ti vjeti i mjel apo? Vet, s'ka këtu. Këtu nuk ekziston, nuk ekziston dora tjetër këtu mi pra. Veç ti mjel. Po, që ju jeni media. Edhe krejt kohën inshallah kemi ymër jo e na, çdo njeri, inshallah ka ymër. Po ku të nish se çto dhan i ka prek dorë tjetër, hypi kerrit pe Prishtinë hadën Gjakov, edhe thuj na ki rrajt këtë intervistën, çka ki thon thuj ki rrajt. Qështu lirisht, ta thon publikisht, s'ka këtu dorë tjetër mi. Sa litra për shembull qumësht gjatë një dite E tash vjeshta, tash fillojnë pak me pjell. E kom bo vedjen për m'jav dëshmu botës, krejt njerëzit si folin, se njëri që që ban, edhe njëri që mraklia e din, nuk i me ja dëshmu, po duhet me ja dëshmu atij se s'din, po. se ka njerëz janë shkrejt pi trunit, po. nuk din, ai çaq din. I kom marr 7 copa dhan, si ka kjo punë bukur, tash frikë e kom bo, i kom marr 7 copa dhan, e kom mush kufën e 10 litra po. me 7 dele. Do me thonë vjesht. Kush e bë këtë punë? Qëtu. Maroki, raca deles. Se ti mi ishte ashtu, bavi ka njerëz i 100 copa, ti s'mundesh mi mjel 5 litra tonë. E vërtet. Se kjo shkon me gjak. Ato rudet janë 500 copa, ti s'mundesh tash as i litër tonë me marr. Se kjo shkon gjaki i delme sot qashtu. A janë më të mira, ti tha se më të mira se rudet janë këto delet që kiti. Po, ngam, qëre, tash, se mallin e kërkuj nuk e nënçmoj. Po. Krejt që bant, edhe krejt kush e man mallin, asi, po këtu janë, për çdo racë delmes këtu janë më të mirat. Se tash ti mon rude, ky mon bardhok, balusha, syka, edhe ai o ka i mon si ka të mira. E kupton, duhet me kuptu edhe ato pse o ka i mon të mira. A unë shka u rrej një pjesë, ku shkrish të dhet. Mi po dhet gjysa ka ju të pallujnë kom. Cmuta ka cufin, të lekshta. Me qitë pjesë nuk pajtona. Edhe ju kum thonë e media tjera, po ju thom edhe juve. Mos shkoni me marrë si malli me qitë, se për ne Kosovën nuk është mirë. Se qito po ishe video bota. Ja nuk është mirë malli jonë me dalë në qatë gjendje, që ashtu, se s'është e mirë. Mos hiq mos shkoni me e marrë atë njeri. Ku i shoni do të thonë, 200-300 korbani, 10 gjysa rat, e ka ju shkojnë kom zhag, e lek zhnat ka cufin. Në ato nuk është mirë mu shfaqe e pamje se për ne jo dëm për Kosovë. Çka ma veçanta Albion të ti, kështu me të po në shumica thojnë, ja bre se ky ma shumë për video i bën edhe mu shfaq për njerëz. Ama ona po besojmë që ti i don, po dëshmon shumë, me të është si zot një vishësh, edhe do të thonë, me thonë edhe si çoban, do të thonë nuk është alerona është që kujdesesh. Unë e kam qef këtë më thënë njerëzit çoban. Ki qef? Po qefi jam është çoban, se çoban jam. Nuk jam politikan. Çoban jam me kërrut. Qëto i ruj, edhe jam shumë krenar. Shumë, e bëj me qef këtë punë. Edhe une, që është vesh, na është shumë e letë. Mos foli njerëz, mos më thirrin telefon. Fusha që ku i kam. Mundën me ardh, me më zonë, që shumë i veshën. Hiç mos të më thirr, as mediat, as kërkush, që ku i kam fushat e din krejt, mund është marrë gjatë ditë me pa çfarë gjendje jam tesha. Nëse ka shi diçka i veshi çizmet. Për nësh, ku të jam, se këto koha mirë se kur sot, unë e dal qështu. Tesha shkoj t'i ndru, ka dorë zoti kena mall ball tesha, Edhe gjena unë tesha të vjetra dhe dur shtek si mojt prejne me lloqa si s'muj. U ike aku. U ik kua e Hitlerit. Nuk ke mo na me atë punë. Çka ma interesante Albion, po, dhe me thënë, po më loshi përshtypje për të mirë, po thom, se dhe me thënë je shumë i hapur e po i tregon gjithçka dhe me thënë real, këtë sendet që po i flasim këto. Është se shumica dhe me thënë, unë thash, për modestisë, do e kanë që. Ai që mon dhe me thënë dele, ndoshta pak, është pak si nënçmu, se vendi jonë është kështu. A di kush e bën nënçmim? Ti veten ti e nënçmon. Ti e nënçmon veten. Se një e ma i paq, edhe ma pasunik, edhe ma me ftyrë të paq, je ku delshme qëtu. Ti nuk ki nevojë mu dorëzu ose unë s'pëjton në qëtash një marrë bi qytetit trop. Në moshën 6 vjeçare jam shku në bjeshk me to. Një leng plavës kam. Në moshën 6 vjeçare pa i bo 7 vjet. Do më në 2 muaj pa i bo 7 vjet në qershor, një leng plavës Malzise, në atje mi dal pra lufte. Jam shku kam, unë e familja jeme. Edhe unë jam krenar në, s'kam pik, pik komplekse, pik marre, nuk kam unë me dal me mall temin në për qytet ose me shku dikon. Ose kam hiq këtë punë marre. Edhe e bëj me shumë, 100% e bëj me vullnetin më të madhin. Unë e vetë gjumin ku vlen, si të ndel gjumin e kom ardhë mi pa këtu me laqe. Këtu jenë me laqen për mu. E pa pëse edhe gjuhën që e komunikon me këto interesant, kuptojshin dhe me thënë edhe u afruan ashtu me ma gjuhën tonë. Tu, shumë unë e kom bo dhe një video, e kom publiku, jëm hi ku mjel, se këto nuk, nuk mjelen dhetë qështu në për tu me hi. Po e kom publiku mi u thonë çobanve, edhe mi thonë njerëzve se une, une foli me to, i kom ndjenja, to, unë i du me shpirt. Edhe jëm hi kom, më pritshin dhetë në ramë të i mjel, se del me mjelet në shtrung. I bën dy huj kënejna, që një hu dhe një kënej dy. Po. Nëse janë dy vet, njëri mjel kënej, njëri kënej dhe hin dhet një ka një hin me ran. Qështu mjelen dhet. Po. Po unë e kum bo ata veç më kallzu se unë i du këtu, nuk ikin këtu pe meje. Unë i du, i du me shpirt, ata edhe këtu mu më dujnë. Unë të ditën këtu rrinë me mu. Që has një sik, që tu i ki non stop, i ki qëtu me mu. Sa vjetë u bonën që, do më thonë, ti kujdesesh për të ata i bërë? E, personalisht i ku marrë, do më thonë, nuk unë dikun mosha, e 17 vjetë, 16, i ku marrë personalisht unë e përsipër. A mo me dhanë, do më thonë, le rritë krejt non stop me to. Edhe veç ku jem konë në Evropë, si jem konë pa to që ato vite e muj për shembull, se unë non stop me to, edhe nuk ka shans mo me përjetu jetën pa to. Me që të shnajt, mos mu mos e bë zot, atëherë është krejt, e o tjetër kongë, a për me që të shnajt, unë e harru si rri pa to. A ki plan hala me u zgjeru ma shumë? Kysmet, kysmet ka tal dal. Qështu në anglisht ta shprehen, step by step, hap pas hapi. Po më pëlqen ki ambicie shumë, Albion. Qështu e ki reale ki këtë punë. Realiteti sodit tone, po flas për vete personalisht qështu është. Për të ardhur, a muna me fol pak qysh kanë qenë këto vite tonë? Po, tash e, për që të racën zhut, Po. Nuk e kanë ditë gjinja as çka është njerëzit. Po. Hiç nuk e kanë ditë. Tash folin thonë kem edhe na zhut. Ajo sk zhut fytyrën e kuqe ki nëpër krejt Kosovën, në Ballkan, në botë, se ka fytyrën e kuqe, thonë zhut. Jo, për racën zhut, në skenë e kum qiton. Qa është kjo raca? Racë zhut, autoktone e Dugagjinit. Është e ardhur në Petropojs, është e shërtune me që dashi madh ku ke, se është që ku rat, është e shërtune natyrë, natyra ka shërtu, jo unë, as ka tragjyshja, me ka shërtu natyra, ku e nda vetë në atë vakt, e ka marrë në barsu me dash tegër, edhe ajo dal në qitë ngjyrë, tash në qitë ngjyrë s'ki kërkun ti. Kërkun, hini rand Kosovës, krejt shko, qitë ngjyrë pos kush e ka bletë te une. Si e kom shit one, për nësh, hini rand Kosovë, se në Maqedoni, në Shqipni shko, qitë racë, qitë ngjyrë dashit se ka kërkush. Qa ka të veçantë kjo racë? Kjo racë e ka mishin, dhe më thonë peshë e shnosh, është e gjonë, se edhe qumshtin ka qumsht, deri një muj pa pjellë ka qumsht. A më të thonë, qumshti, dhe me thënë, i deleve që e ki, a është ma i kushtueshëm se që kanë lopët për Po, tash më shtrejt e kanë kuptu, Po, sa se këtu ka njerëz e kanë kuptu. Litrën e tomlit e shes 2 euro, se tash du me fol realiteti sodit. A është mjaftueshëm? Po, si të bëhet 1 euro është e mjaftueshme. Se 100 litra 100 euro ti në rregull je ditë, nëse ki numër dhanëve më shumë. 20 euro kam litrën e killën e djathit. 20. Litrën e qumshtit 2 euro, edhe killën e kosit, unë i shes me tepsinja, nuk shes me kill. A dini i kam tepsinjat, i farë qështu, shes 10 euro. Dje bile kom çu për Prishtinë, me autobus, sot kom e çu në Prezaj, kom kontën e djathit e kom përgatit hazër edhe kosin, kom e çu në Prezaj. Për ndryshe janë bio krejt, edhe të ushqime e kështu bio Po. gjithë shka, që Këto, janë të mira. këto çmimi më i vogli, një del me një kingjo 300 euro. Atëherë në varet për mishtres çka don, shkon për bie. Domthon, nëse flasim për dhan, e kam çmimin ka del me 300 deri 1000 euro, çto. Po. Nëse flasim për dhan, nëse flasim për dash, dashi s'paguhet. Pse s'paguhet dashi? S'paguhet se ajo është prodhimi, e fabrika. Po. Se djelmja nuk është më rëndësishme fona djelmja. Se të dhet, mashli mashkullore, e kthen pe veti 70%. Shka është me thunër, se duhet me e kuptu njerëzit, shka është me thunër, është e kthen mashli, shka është me shput, është ka gjinia femnore, këta jetë ma shumë me gjak. Interesant, që kjo? Po. Po du me pyet pak që kjo periudha se e keni sti, dhe më thonë, A ki mujtë me arrit një cak dhe më dhe me bo t'ardhura të mira për këti që po. ti i don, i bën me pasion edhe po a ki mujtë një shifër të madhe me kap drejt tash për shembull? Po, unë kum shit, kum shit mrena vitit deri 20-30 mijë euro kum shit. Ku kum pas ma shumë. Do të thonë 30 mijë euro gjatë vitit? Po, po shesin ka njerëz, se numri i madh, sa numri i madh, ka njerëz deri 100 mijë euro shet mall. Po. Se është numri i madh. Tash unë të mi pas 150, që si dhanë. Unë 30.000 euro, 35.000 euro pare cash i nxerri mrena vitit. Më konë 150 cupa dhanë. Pa qeverisë, ati pa pare qeverisë subvencionet, për llogarisim veç unë për veti. Me djath, me tomel, edhe me kos, edhe me kinqa, unë i nxerri 30-35.000 euro nëse 150 cupa. Do me thonë, veç me shifër matematik të kingjave të bilmetit, po bo me fillu me shit nëj sand për qef, nëj delme, nëj dash, nëj kingj, diçka si shitet ekstra, vi njerëzit, se kom porosi pe Shkodre, pe Hasit Krums, pe Tirane, Shkup, i domon krejt i kam mesazhat në telefon, mundi krejt në telefon, po, ja mund është me jau dëshmu publike, se nështë mund me thonë, kom pe Shkupit, prom kom fol devon me Shkupit, nështë ta shohin intervistën, kom fol Tetovs, Preshevs, Luginës, i përshëndes shumë, krejt i përshëndes, edhe shfrytëzoj rastin mi përshëndet, janë një popull shumë i mirë. Kom të Kosovës, krejt onë e mund pjesë, qytetet, fshatnat, kom të Vushtrris, kanë thirrë pe jashtit, ja kom rezervu tomlin, ja kom rezervu djathin, tash veç vini majnë vjeshta se tash edhe pak të enalin, nuk kom, po sa kom me shtëri, s'kom mall. Ki kërkesa shumë, se Ekstra, ki edhe ki kriju edhe ekstra, emën shumë. Ekstra, unë kum bon, kum bon dera dhe çobanve tjerë, fshatnave tjera, ju kum bon dera, ju kum marrë djath, ju kum marrë kos, ju kum marrë tomel, ju kum marrë kingjin, ju kum bon. Po i kum, mas po i kum tregu nuk është malli jam. Se du të mi tregu, se ai nështë ta mashtrohet, a dhe o malli yt edhe e merr në qatë shpreh se o malli yt. Unë nuk e kum marrë, i kum tregu se nuk është malli jam. Gjatë të tyre punët për ditë që e ki, dhe më thonë tash pasione e punë të ka shndru, a të ndihmon bashkëshortja? Po, më ndihmon me bilmet se për nësh ja, kështu, mi në shue, mi rujte, me... Me këto jo, s'merret. Mi au këqyr komte, mi au bon këtu, mi au shprish jakat, punë edhe kjo. mi mjel këtu si lon. Sigurisht se ka punë të veta edhe ajo. Ka punë të veta se ka biznisin e vet ajo. Ka biznisi ka bashkëshortja? Estetike në ka. A, i ka pas, i pas kënë damas shumë punë t'ju. E me Po, estetik ti... Ajo, ajo në teshat bardha, unë në teshat zeza. Edhe ti të bardha i vesh ka një herë që shtë në për Po, i veshi bukur shpesh, vëlla. Edhe janë dane senet, po delmen ku e ka nemën, ku ka fol përpara ka fol natyra. Po. I kanë thonë të mjelshin gratë e të rujshin fëmija. Tash me mjel gruja, gruja e janë ngrej gjinat, fëmija i hyp shtag e rre se fëmuni, fëmi, vetë fjala fëmi, qështu, janë sene si A po na tregon çat ose në ka po pik çaj më i madh që ke, çaj dashi. Po, po. Apo a muna me po me ditë cili është. Që? Çaj, a pe thirr ma gjuhën tënde qysh e ki? Ja, dashin du të më shku me hi mrena, A duhet mrena, a muna me hi? Që A ta unë e tone? hi, po unë e hi e marr. Po, hajde. S'ki nevojë hiç mu bo me lla qasan, Hiq mos tanin. që unë e marr. Hajde Ron pak te kamera. A bishe, a ki po si, e Ron? Që do me thonë, çfarë dosh? Mashallah. Mashallah. Që kjo është, a? Që kjo është ai, Çfarë emri ka kjo, a ke lona emrin? po, Veglushan, Kuroshi. Veglushan, Veglushan, a? po, kjo është Veglushan. Ky po ju kallzoj pak maraklive do sekrete, kështu që të më kon dashi marakli. Ata e din tash. Ti veç mush me ja marrë dhëmt, ata e din e Se me vlerësojnë. krahasu me personat E din tash, ja e din ku ta këshysh në dhëmë, se këtu në dhëmë dallohet raca. Dhëmë do të më vret, a? Po, tash ata që janë marakli, si t'ja shohin dhëmt e din, domethënë s'kan çka me fol. Edhe qysh du më konë racë, racë pa dreth, a si kokër dreth, nuk e hanë. Më në është qysh du më konë, qysh. Me flejt në to. Edhe, qysh du më konë dashi, mos m'ja këput bishtin. Sa dhe ka që i Po, po tash dhe atë falc, nuk ka më dhanë originale. Po, tu, edhe, Po, bishtin e gati, ja këput, po. Qysh du me pas bishtin, qysh du me qitë kom të mrama. Qysh ashtu? Qyre, hajde, djali jam ec. Qyre. Qyre. Sa bisht ka? Natural. Natural, gjithë. Jo, me shku m'ja këput me lasik. Natural. Interesant. A qika jeme. A këto qike Oh, kja? kjo është qika jeme, që. Kjo po më duket ma shumë po doj kja. Kjo, këto e kam Qysh e ka emrin kjo qika jote? shar. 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 Po, kjo është e lazdrune, shumë e kum lazdru. A që ti po më duket fajde, ki lazdru. Po, po s'ka dert. Se unë e vet i lazdroj, e vet i rrej, e vet. A mo Po, qika më duket ma pak pas, ke bërë që ato? po, A po, na si ma të për zemër ti ki. këto e kam për zemër. Interesant çfarë bote me kafsh me pas kështu interesant të një person. Që në thash modestimet po kështu, ndoshta nuk ja bush mendën njerëzve. Jo, o shumë e vërtet, A po? o shumë e vërtet, thujnë ti, vi që ka i bën këto sene për media, Po, për u bë TikTok, kështu virale. virale, po. Kështu se në jetën të përditshme, Unë e bëj këta me fanatizmin më të madhin. Edhe ja kushtoj sot kam mundësi. Çdo minut kohën e lirë ja kushtoj dele. Edhe sot jam gjallë, si kam shëndet, kam ja kushtu dele.